Përshëndetje të gjithve, për sot kam vendosur të gatuaj biskota me gjalp. Për këto biskota na nevojitet të paktën 250 g gjalp, 125 g sheqer pluhu, 300 g miell dhe 120 g bajame të pjekura para prakisht. Atëherë fillojmë nga puna. Si fillim do të rrahim gjalpin me rrahës elektrik, pasi me një rrahës dore do shumë kohë, do të rrahim gjalpin derisa të shohim që do të marrë gjurë të bardhë. Pas disa minutash që kemi rrahur gjalpin, do të shtojmë sheqerin pluhur dhe do të vazhdojmë të rrahim ato sërish së bashku, derisa të na krijohet një masë homogjene. Që shikoni, gjalpi dhe sheqeri pluhur janë rrahur, derisa masa e rrahur është bërë në ngjyrë të bardhë. Atëherë në masën e krijuar me gjalpin dhe me sheqerin pluhur do të shtojmë miellin, duke e trazuar atë me anë të një luge ose një spatule gatimi, derisa të na krijohet brumi që do të tregohet në vijim. Atëherë do të grim bajamet e pjekura me anë të grirësit, por mund të i coptoni ato edhe me anë të një thike. Do të krijojmë disa forma rrethore, duke krijuar dhe një shtypje në të, dhe më pas e kemi mbaruar me të gjitha format sipas dëshirës, do t'i vendosim ato në pjekje për të paktën në 20 minuta ose dhe më pak, varet nga fura, në 160 gradë.
Si që shikoni, biskotat janë pjekur, duke marrë një ngjyrë jo fort të kuqeremt. Piqen shpejt, kështu që duhet jeni të kujdesshëm. Atëherë pasi biskotat janë pjekur, do t'i lëmë për të paktën 20-30 minuta që të ftohen mirë dhe pastaj do t'i pudrosim ato me sheqer pluhur në mënyrë që të rrinë sa më shumë të buta. Si që shikoni, ky është rezultati i biskotave, janë super të buta dhe shumë të shkrifta dhe të shishme, ju sugjeroj t'i provoni. Në momentin që nuk i konsumoni do të gjitha brënda një ose dy ditësh, mirë është që t'i pudrosni me sheqer pluhur në mënyrë që të rinë sa më gjatë të buta. Ju bëftë mirë!